Kiev in Cantier in 2 months, but here too. In a Cantier meeting that in the Timit, and then in the province for life cutter program. Programming infrastructures in Intocos and Inditocos. Programming you see the individuale. We are 155 njësi individuale që këndërtohen. Është programi i shkollave. Kemi shkollën në ndërtime si për në da temi në përfundim, të se në mesë të shkutit varon. Kemi dhe palatet, që janë 14 palate, 378 apartamente, 13 ndërtohen nga bugjeti shtetit dhe 1 nga donatorët. Pra nga donatorit dhe gjithë pasorët. Dhejtë për administratën e bashkis edhe këndër administrative të cepi i kantjerit. Këmë të mërë dhe palatëve. Këtë programi palatëve. Këmë jarë para 10 ditës me bëgjët patollu, sa që të filluar atë ditë në fatu i inaugurua kantieri palateve, që sot jemi në kamerë që po vendosen komplet skeletet e hekurit edhe dhëritët beton. Banesa, ku të përfundu plakën e temelit, ka fillu lidhja e tepërit të kolonat, është kjo objekt këtu, palatë me numër 13, këtu po betonojmë plakën e temelit për këtë objekt këtu, dhe ka fillu gërmimi për objekt numër 12, që të gjithë këtu. Kjo është për paketën A. Paketa B është kontrata tjetër që cilën. Janë gjitha 5 kaqe apo jo? 5 plus 5. 5 është palati numër 14. Ku jemi tashti në ka të fundu kuota e kondelit, janë gjithë qartë e temeleve po betonohet kuota 0-0, ndërkohë po lidhet hekuri për kolonat e katit për dhe në seksionin e parë. Super. Ky është një model shëmbullor i zhvillimit urban edhe social. Tani që merë formë, dalin pare dhe vlerat e projektimit. Në këtë knet Kutoka ishe e paqëndrushme, ku godina ishe një tmer, ku jeta ishte teje dhe komplikuar, ku bëhet një zonë që ka vlera të mëdha për të ardhmen e gjithë në sistë humanë, sepse krijon një realitet të ri edhe i jep një shembull se si duhet vazhduar zhvillimi më tutje. Plus pastaj me gjithë integrimin atje bashkë me Elisenin sipër, do jetë një pikë që duhet me pa me zgjuarësi si të motivohen disa agroturizme të vogla, disa njësi shërbimi, që tjetë vikë turistike. Në këra të ditë, në njërëmi me projekte në rehabilitimit të ligës, në gjithë në të parë, dhe e kërë të një në drejtë përfundimit të projekte, do të asilëm që ta shkohë në bashkë. Japim të drejt bashkive të fillojnë të hartojnë kontratat me të gjithë qytetarët
si që theksuam edhe sot para dite janë 32.600 familje që përfitojnë nga programi i investimit dhe të jenë gati 11.000 familje që do përfitojnë shtëpi dhe apartamentet e reja. Everything is ready. Gjithë kontratat që ne kemi lidhur janë 6 muaj. Praktikisht kemi mbaruar gjithë kampionin. Do ngelet vetëm njësia administrative, apo jo, Artur? Ne pasonim dhe procedurës për punë 2 javësh, 20 ditë maksimum. Fillojmë të sonim. Po i kemi të dhime, nuk është nëjë qitron, shtimi, po e është nga komunitare e shpe, e? Ku janë kam një të kush, të do në asë shumë në dhe, aty dhe në të të zëmë në gjithë të komunitare. Në të shtu gjatë, aty të parë të dhëmë në të dhëmë. Në rrasë se, po është i punën Sabriu, të duhet pasë. Po, po, atë
Good.